Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në RTK. Kryesia e Kuvendit të Kosovës mblidhet sot, më pas Kuvendi i Kosovës mban seancë për zgjedhjen e presidentit. Për të marrë më shumë informacione rreth këtyre zhvillimeve, ne do të lidhemi drejt për drejt me kolegën Artiana Matoshi. Përshëndetje Artiana dhe lidhja për ty. Faleminderit për gjinjën flutra. Atëherë në kuventin e Kosovës është bërë një situatë pak e paqartë pasi që tashmë në ora 15 mblidhet kryesia e kuventit, por e kam vetëm një pikë të rendit të ditës dhe ajo është projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për zgjedhjet e përgjithshme të Republikës së Kosovës, ku nuk përmendet në asnjë vend pra edhe një seancë jashtëzakonshme për zgjedhjen e presidentit të vendit, edhe pse më herët na është thënë nga burime brenda grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje dhe listës Vjosa Osmani, se në shkrime tashmë janë mbledhur dhe seanca ka mundësi që të thirret edhe për sot. Ndërkohë, gjatë mbajtjes së kryesisë pra së kuvendit, pritet që në të njëjtën kohë edhe ushtruesi ja detyrës së shefës së grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Zonja Mimoza Kusari Lila të mbaj një konferencë për media ku do të sqaroj se çka do të ndodhë pra sot në kuvendin e Kosovës, a do të ketë seancë vetëm për pra për ligjin për zgjedhjet e cili për të cilin do të mbahet edhe një mbledhje e qeverisë së vendit apo do të dalë në votim pra dhe zgjedhja e presidentit Kosovës apo themi më shkurt kandidatës për presidente zonjës Vjosa Osmani. Sa po ta kemi zonjën Kusari Lila, besoj që do t'ju njoftojmë dhe do t'a ndjekim edhe deklaratën e saj. Artiana, për gjitha këto informacione, ne sigurisht do t'jemi edhe në lidhje të tjera të drejt për drejta. Nasuf Bejta pritet të jetë kundër kandidati Vjosa Osmanit në garën për president të Kosovës. Në zgjedhjet e 14 shkurtit, Bejta garoi në listën e lëvizjes vetëvendosje me numër 64 dhe ishte përfaqësues si iniciativës së Vjosa Osmanit në listë. Si kandidat për deputet ishte zotuar që do t'i mbështes politika që avancojnë çështjet në fushën e arsimit, energjisë dhe telekomit si dhe asaj të mirëqenies sociale. Ndërkohë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se do ta përpilojnë programin qeverisës dhe planin e punës, por para kësaj theksoi se duhet të zgjidhet presidenti i ri i vendit. Në seancën e sotme të kuvendit të Kosovës, Kurti tha se janë duke bërë një skanim të gjendjes të cilën e kanë gjetur në përministri, gjë që sipas tij paraprim planit të punës së qeverisë. Do ta përpilojmë edhe programin tonë qeverisës dhe planin e punës, naturisht duke pasur për prioritet zotimet tona dhe vizionet e shpalosura në fushatën elektorale dhe jo vetëm. Pra, rendi edhe logjik edhe kronologjik i gjërave e donë që fillimisht ta bëjmë një skanim të tillë dhe gjithashtu edhe ta bëjmë zgjedhjen e presidentes të Republikës Kosovës nga kuvendi i Republikës Kosovës me qenëse e dim se ky është një vit kur e kemi edhe qeverinë e re, por edhe presidentin e re. Andaj konsiderojmë që është e udhës që ta kemi zgjedhjen e presidentes dhe më pastaj edhe programin qeverisës dhe planin e punës. Deputetët e rinë kanë dhënë sot betimin në seancën e kuvendit të Kosovës. Kuvendi me shumicë votash e ka miratuar formimin e komisioneve parlamentare me kryesuesit dhe antarët e tyre. 104 vota ishin për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim. Nga 14 komisione, 7 prej tyre do të kryeson nga vetëvendosje, nga 2 LDK e PDK, 1 AAK dhe nga 1 për minoritetet. Në orën 16 do të mblidhet qeveria e Kosovës ku në rendite do të jenë disa pika. Shqyrtimi i propozim vendimit, por emrimin e koordinatorit nacional për parandalimin e ekstremizmit të dhunës dhe luftimin e terrorizmit. Shqyrtimi i raportit dhe vlerësimi i sistemit të financimit të komunave të Kosovës, si dhe shqyrtimi i propozim vendimit për emërimin e komitetit për partneritet publiko-privat. Kryetari Kuvendit të Malit të Zi, Aleksa Beçiç, ka uruar kryeparlamentarin Konjufca me rastin e zgjedhjes kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Në letrën e tij të urimit, kreu i parlamentit Malazez ka theksuar angazhimin për zhvillimin në më temp të bashkëpunimit e të këmbimit të përvojave midis dy parlamentarëve.
Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia ka paralajmëruar se do të ndërmarrin masa të reja anti-Covid. Ai në seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës tha se sado që është lajmi i mirë arritja e vaksinave, masa duhet të respektohen nga të gjithë qytetarët. Sado që është lajmi i mirë që po mrim vaksinat, masat të cilat janë në fuqi dhe masat të cilat do të ndërmiren në ditët në vazhdim në raport me situatën në teren, është shumë e rëndësishme që të respektohen nga të gjithë ne dhe nga qytetarët. Kryetari i Shëndetësisë Publike para pak minutash ka publikuar të dhënat e fundit sa i përket situatës me COVID-19 në vendin tonë. Sipas këtij instituti, nga 4033 mostra të marra, 793 raste kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Ndërkaq brenda 24 orëve janë raportuar 10 raste të vdekjes. Gjithashtu gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 755 pacientë. Numri i rasteve aktive deri më sot është 13902 raste. Edhe kësaj rade, Prishtina prim me numrin më të madh të rasteve, ku brenda 24 orëve janë shënuar gjithsej 266 raste pozitive me COVID-19. Po vazhdon vaksinimi i profesionistëve shëndetësor. Nga sot vaksinimi ka nisur në komunën e Gjilanit dhe të Gjakovës. Aktualisht në spitalin e përgjithshëm të Gjakovës janë të hospitalizuar 91 pacient me COVID-19. Ka nisur vaksinimi i profesionistëve shëndetësor në Gjakov. I pari që e mori vaksinën ishte shefi i vaksinimit Burim Gojani. Ai tha se e mori vaksinën anti-COVID-19 me qëllim të sensibilizimit të qytetarëve për të marrë këtë vaksinë. Në kohën e pandemisë kemi shumë dezinformata, kemi teori konspirative, gjitha ato, por ne jemi mjek dhe duhet t'i besojmë që një vaksinë e cila është certifikuar atyre, pse mos ta marrim nëse. Në qendrën e miksisë familjare Çabrati në Gjakov, ku edhe nisi procesi i vaksinimit të personelit shëndetësor, ishte edhe i pari i kësaj komune Ardiangjini. Ai tha se nuk do të hezitojë dhe se do të vaksinohet me vaksinën anti-COVID-19 posa t'i vijë radha. Po shpresoj që do të kemi një program nacional të informimit sa më të sakt të qytetarëve tonë, se është me rëndësi jetike edhe për vetë individin, po edhe për gjithë ne që ta marrim vaksinën. Unë po pres rast, nëse do të ketë vendim që edhe kryetarët e komunave të vaksinohen, do të jem dërtë parë që do ta marrë, tani nuk jemi të parapam për një gjë të tillë, po edhe njerë po them nëse vaksinimi im do të ndikon të që sa më pak të ketë hezitues, atëherë më njëherë do ta bëj një gjë të tillë, më njëherë. Ndërkohë në spitalin e përgjithshëm të komunës së Gjakovës janë të hospitalizuar 91 pacient me COVID-19. Rreth 70% e tyre janë me oksigjenoterapi, ndërsa 2 persona janë në gjendje më të rëndë pasi janë në mjekimin intensiv. Bas raportit me ngjitjet që kemi marrë, kemi aktualisht 91 pacient që janë të hospitalizuar, që janë duke marrë trajtim për COVID. Përgjithsisht gjithë janë mirë, janë stabil, parashtim 2 i kemi në kujdesin intensiv, tjerët kanë gjendjen stabile. Drejtori i spitalit të Gjakovës foli edhe për kapacitetet spitalore dhe mjekësore në spitalin Isa Grezda në Gjakov. Ai tha se deri tani nuk ka pasur nevojë për shtimin e numrit të shtretërve, sepse kanë menaxhuar mirë situatën me ata që i kanë dhënë në dispozicion të pacientëve me COVID, qysh nga rastet e para me COVID-19. Numri i të prekurve me COVID-19 në Kosovë po rritet çdo ditë më shumë. Kryetari i Federatës Sindikale të Shëndetësisë Blerim Syla deklaron se klinikat në shërbimin spitalor, Klinik Universitar të Kosovës, janë stëngarkuar me pacient, prandaj kërkon që masat anti-Covid të respektohen. Por ai shprehet kundër mbylljes totale, ndonse thotë se në aspektin shëndetësor veprimet e tilla do të ishin të duhura. Nëse flasim ne ka si punëtor shëndetësor, në normalisht i kërkojnë të mirën masat sepse janë stërmbush kapacitetet, punëtorët janë të stërlodhur. Nuk ka më këtu, edhe fizikisht edhe mendrisht janë të prona neve na kishë komenu. Por në anën tjetër, pasi që shteti është vështirë ta kontrolloj situatën dhe çështja ekonomike është shumë e rëndë për gjithë bizneset, më të vërtetë vendimi duhet të jetë pak sa i matën. Unë jam i thori asaj që të mos mbyllen, mirë po, të vendosin masat të cilat ato masat duhet të respektohen.
Me motën mes jush, si pas mënyrës si me sot përshënu dita botrore autizmit. Ushtruesi detyrës së presidentit Glauko Njuca dhe kryeministri Albin Kurti kam pritur në takim udhëheqësit e shoqatave të autizmit në Kosovë. Erza Ramadani, mbikëqyrëse e punës terapeutike në shoqatën autizmi në Prishtinë, thotë se personat me autizëm po përballen më vështërsi të shumta, të cilat po pamundësojnë përfshirjen dhe integrimin në shoqëri. Vështirësit me të cilat përballen personat me autizëm janë të shumta. Në radhë parë mund të them që mungon vedia në lidhje me çrregullimin, mungon informacioni çka i pamundson atyre që të përfshihen, të integrohen në shoqëri. Mungon informimi i sakt që nuk kupton që edhe trajtimi në disa raste është i vonshëm, edhe pse kohët fundit mund të them që ka një ngritje të vedijes në këtë aspekt, ku gjithnjë e më shumë po bëhen përpjekje për të treguar rëndësinë e intervenimit. Të paktën 34 persona kanë vdekur dhe 72 të tjerë kanë mbetur të bllokuar pasi një tren që transportonte rreth 350 pasagjer doli nga Binard brenda një tuneli në Tajvan. Sipas qendrës së operacioneve emergjente qendrore të Tajvanit, ekipet e shpëtimit po luftojnë për të hyrë në 4 vagonat brenda tunelit që janë dëmtuar rënd, ku thuhet se të paktën 34 persona kanë vdekur dhe mbi 72 persona mbeten të bllokuar. Shikues të nderuar, do të lidhemi tani drejt për drejt në një konferencë për media me shefin e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila. Apo qytetet e mëdha ku janë të vendosura. Nga procesi fundit zgjedhor kemi parë që ka kaluar një proces në cilin kemi pas një mobilizim maksimal të mërgatës, por që ai mobilizim, ai vullnet i përcjell në votat e tyre nuk është përkthy në të drejtën e numërimit të votave dhe hyrjen e atyre votave në rezultatin përfundimtar zgjedhor. Andaj edhe si listë e lëvizjes vetëvendosje kemi pasur kemi dhënë betimin dhe kemi dhënë premtimin kryesor që një ndër pjesët e para të legjislacionit në kuvendin e Kosovës do tjetë ligji zgjedhjeve që do të prejtë këtë piesë. Gjithashtu ju informoj se sot ne, deputetet e kuvendit të Republikës e Kosovës, kemi paraqitur kërkesën pranë kryesisë të kuvendit për dy kandidatura për president të Republikës e Kosovës. Kandidatja e parë, e cila ka në shkrimet e nevojshme të deputetve të kuvendit të Republikës, për presidente është zonja Vjosa Osmani Sadriu dhe kandidati dytë është zoti Nasuf Bejta. Që të dy kërkesat tashmë janë protokoluar pranë sekretarisë kuvendit dhe do të fillojmë me trajtimin e tyre në kryesin e kuvendit të Republikës. Takimi i kryesisë kuvendit do të filloj pas pak minutave, nëse vetëm nuk ka filluar, në të cilin do të trajtohet amandamentimi i ligjit për zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë. Në sa i përket seancave, ne shpresojmë gjithsesi kemi vënë kërkesën që seancën e parë të jashtëzakonshme ta kemi sot me temën gjithsesi me pikën e vetme të rendit të ditës, amandamentimin e ligjit të zgjedhjeve, proces ky i cili do të kërkojmë të shkojë me procedurë të shpejtuar në dy leximet që do të ndodhin brenda ditës së sotme dhe pastaj mbarësisht nga afate kohore do të procedojmë edhe me kërkesën për seancë të jashtëzakonshme për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Kosovës. A ka pyetje? Nëse kjo përfundon brenda pakorve, do më thonë në varshmëri edhe me vullnetin e deputetve të cilët duhet të jenë prezent në sal dhe naturisht të jenë pjesëmarrës në votim, ne do të caktojmë me njëherë edhe seancën tjetër të radhës për votimin e presidentit të Republikës e Kosovës. Kjo në fakt është një mbajtje e premtimit elektoral. Kjo në fakt është një domosdoshmëri e kohës për të siguru që në rast se nuk është dëshirë as vullneti ynë, nuk është as pak as shantazh, në fakt është një rikujtim për gjithë ne që kemi nevojë për një proces zgjedhor në të cilin vullneti qytetarëve të Republikës së Kosovës nuk mohohet, pa marr parasysh ku jetojnë ata. Dhe në rastet
Në rastin më të keq, gjithsesh në rastin e dështimit të zgjedhjes së presidentit të Republikës apo presidentes së Republikës, është e pashmangshme dhe nuk do të jetë vullneti hyjni, por është e pashmangshme shkuarja në zgjedhje nacionale. Dhe kjo është arsyeja që si grup parlamentare kemi ndjerë përgjithsinë që sa do pak në këtë periudhë kohore të mund të përmirësojmë procesin i cili ka pasur disa mangësi, përfshirë këtu edhe votat nga mërgata dhe mos numërimin e tyre, apo proceset me vonesa të dërgimit, apo mos miratimit të afateve të dërgimit të votave nga ana e KQZ-s, me faktin që bëjmë amandementimin të cilin e kemi pasur në agjendë dhe e kemi propozuar edhe në legislaturën e kaluar, por nuk është mbështetur nga atëherë pozita. Këtë ratë, duke marë parasysh faktin se nuk e kemi problemin e votave në Kuvendin e Republikës, besojmë që në formën e suksesshme do të bëjmë amandamentimin e ligjit të zgjedhjeve. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.